A keni pyetur ndonjëherë përse drejtuesit e shtetit shqiptar i kanë shtrirë dorën armikut dhe historikisht kanë kërkuar mbështetjen e fqinjve, kryesisht të Serbisë? E sot Pasha nënshkroi marrëveshje të fshehtë me Nikola Pashikin në shtator të vitit 1914. 10 vjet më vonë, të njëjtën gjë bëri edhe Ahmet Zogu, me qëllim që të rikthehej në pushtet. Në vitet 1941-48, ishte Enver Hoxha që pranoi të ishte vasali i Jugosllavisë në dëm të interesave kombëtare. Pas kësaj, kohë më vonë, edhe pinjoll të regjimit të djeshëm komunist vazhdojnë të mbajnë syt nga Beogradi. Le të kthehemi te Esat Pashtoptani. Antishqiptari gjivuri në ankan pavarësinë e Shqipërisë, duke parë interesat e tij dhe të familjes. Ai kreu aktin më të rëndë të tradhtisë, duke nënshkruar faljen e shumë trojeve shqiptare dhe kapitullimin e revoltave dhe kryengritjeve popullore kundër të huajve. Po kush ishte Esat Pasha? Lindi në vitin 1863 dhe u vra nga Avni Rustemi në 13 qershor të vitit 1920 në Paris. Ka mbajtur poste të ndryshme në të gjitha qeverinë. Detyrën e kryeministrit të Shqipërisë e ushtroi nga 12 tetori i vitit 1913 e gjerë më 12 shkurt të vitit 1914, si dhe nga 5 tetori i vitit 1914 e gjerë më 24 shkurt të vitit 1916. Gjatë viteve 1918-1920, Esat Pasha përpiqej që përmes aktivitetit të tij në mërgim të përfaqësoj Shqipërinë në konferencën e paqes, me mendimin se delegacioni shqiptar nuk e kishte për krahun. Është e pamundur të bëhet një listë për të kqia, të vjedhjes dhe grabitjes të Esat Pashës. Për këtë ndër të tjera mund të përmendim se ai arriti të grabis manastirin, të kene peshtanit në rrethin e përmetit, grabiti 900 lira turke Baba Ahmetit, krye dervishit të kesë Kostanit, 640 lira Baba Bedinit, dervishit të kesë Frashit, 1200 lira vëlezrëve Gjelar dhe Mehmet Bey Këlqyra, 200 lira Abbas Bey Vasjarit. Pas vrasjes së vëllait të tij Ganiut, Esati, duke menduar se rrezikohej, dërgoi në Konstantinopoj shërbëtorin e tij të quajtur Haxhi Mustafa, lindur në Kruj, i cili vrau Xhavit Beun në mes të urës së Gallatës. Ndryshimi i regjimit turk në vitin 1918 gjeti Esati në postin e tij në Shkodër dhe me famën e njeriu despotik, besnik ndaj Abdulhamitit dhe ndaj mënyrës së tij të administrimit. Më vonë Esati u emurua komandanti rezervistëve në Shkodër dhe me këtë detyrë ai mori pjesë në luftën kundër serbo-malazezëve që rrethuan qytetin e Shkodrës në vitet 12-13. Komandanti forcave të Shkodrës ishte koloneli Hasan Riza Pasha. Në çastin kur Riza Pasha ishte gati të merrej vesh me malçorët, ai u vran në mbrëmje përpara shtëpisë e Esat Toptanit, i cili e kishte ftuar. Pra, ishte ky Esat Pasha me pabesit e ti. Të ndalemi të marveshje ti me Nikola Pashikin. Qëfar shkruhi konkretisht në të marveshje të fshet të vitit 1914? Bëjuni kureshtarë dhe dëgjojeni. Serbia dhe Shqipëria lidhin me shtyre paqe të prietshme dhe miqësi. Do t'i shmangen si njëra ashtu edhe tjetra që të mos ofendoj dhe dëmtojnë interesat dhe nderin e palës tjetër. Serbia dhe Shqipëria marrin mbi vete detyrë dhe obligime që prej tashit mos të bëjnë marrëveshje me cilin do shtet tjetër në dëm të interesave dhe zhvillimit të palës tjetër dhe kur me kërkënd mos të bëjnë marrëveshje kundër miku dhe aleatit vet. Serbia merr mbi vete obligim të ndihmoj rregullimin e Shqipërisë në frymën e vetive popullore dhe të nevojave të kombit shqiptar, duke patur parasysh veçoritë e fiseve që janë zhvilluar gjatë historisë. Po ashtu, Serbia merr mbi vete obligim të ndihmoj formimin e Këshillit Kombëtar Shqiptar, ku do të jenë përfaqësuara të gjitha fiset. Këshilli do të ketë fuqi ligjdhënëse dhe do të emërojë gjyqtarët e popullit. Të dy palët janë dakorduar për të shëndimtar të Shqipërisë të njohin atë shqiptar, të cilin do të zgjedh kuvendi madh popullor, i përbër nga dy përfaqësues të fiseve më të mëdha dhe nga një fiseve më të vogla. Nëse do të zgjedhet Esat Pasha ose çdo shqiptar tjetër i jap dhe i denjë, atëherë dy palët obligohen që bashkarisht të nxjerrin tre kandidatë dhe atë i do të zgjedh Këshilli madh popullor, atë ta njohin dhe ta përkrahin dy palët. Por të siguruar miqësi e përjetshme dhe alianca midis Serbisë dhe Shqipërisë, ata që tani janë dakordsuar për doganën e përbashkët, mbrojtjen e përbashkët, përfaqësinë e përbashkët ndaj vendeve tjera, si dhe për mjetet e përbashkëta të komunikacionit. Nëse e kërkon nevoja për ruajtjen e miqësisë dhe aleancës së përbashkët, si dhe kontakteve drejt për drejta për mbrojtjen e dy shteteve, do të themelohet me kohë një trupe përbashkët që do të kujdeset për zhvillimin dhe ekzistimin e enteve të përbashkëta. Krerët shqiptar marrin mbi vete obligim se në territorin e vet nuk do të durojnë kurfar agitacioni kundër Serbisë dhe qetësisë saj,
edhe se do t'u lejojnë të krishterëve predikimin e lirë të besimit dhe mësimit në dialektin me cilin flasin. Kufiri definitiv midis Serbisë dhe Shqipërisë do të caktohet nga një komision që do të përbëhet nga një numër përfaqësues i serbë shqiptar. Shqipëria merr me vete obligimin se nuk do t'i kundërshtojë Serbisë në ndërtimin e hekurudhës së Adriatikut deri në Durrës, pasi që kjo të marr obligim që t'ua kompensoj pronarëve për tokën që u merr për nevojat e hekurudhës, që të mund t'i paguaj shpenzimet rreth së ndërtimit të kësaj marrëveshje. Serbia obligohet jap nga 50.000 dinarë në muaj. Derisa të zgjedhet sundimtari, pasi të zgjedhet ky do të bëhet një marrëveshje posaçme për pagesën e shpenzimeve për nevojat e ndërtimit të përbashkëta. Ushtria serbe nuk guxon të kalojë kufirin serbo-shqiptar, por ashtu edhe ushtria shqiptare ose njerëz të armatosur nuk do guxojnë të kalojnë në tokat e Serbisë. Kjo marrëveshje është arritur tani midis përfaqësuesve të Serbisë dhe përfaqësuesit të Shqipërisë e sa të Pashës, kurse në vonë do të vërtetohet nga sundimtarët e Serbisë dhe të Shqipërisë. Kur të zgjedhet ky, përfaqësuesi i Shqipërisë Esat Pasha pranon mbi vete obligimin se nuk do të punojë asgjë kundër përmbajtjes së kësaj marrëveshjeje, dhe se gjithnjë në marrëveshje dhe me besnikëri do të punojë me përfaqësuesin e Serbisë, pa marrë parasysh se kush do të caktohet nga ana e saj. Marrëveshja më sipërme e shkruar në turqisht me shkrim arab, u nënshkruan qytetin e Nishit. Ai gjatë vitit 1914 shërbeu si ministri punëve të brendshme dhe i luftës nën Princevillin. Atëherë që Esat Pasha qëndronte në mërgim, Nikola Pashiqi do ta mbështeste atë me një letër drejtuar kryetarit të sigurimit të konferencës së ambasadorëve në Paris. Në këtë letër Pashiqi shkruan indignatën e tij për arrestin që fuqitë mëdha i kishin bërë këtij ushtaraku të lartë shqiptar, që kishte sakrifikuar më shumë se sa mundej për fuqitë mëdha. Kjo mbështetje ndaj tij nga ana e Nikolës shpjegohet qartë, pasi Esati i kishte dhënë një kontribut të paçmuar forcave serbe në luftime. Megjithatë, Nikola Pashiq tregohet pesimist në lidhje me Esat Pashën. Në delegacionin slav më 11 janar 1920, Pashiq i shprebindur se ai është për mbrojtjen e tij si një detyrim moral që ai ka. Ndërkohë Esat Pasha gëzonte edhe privilegjet e qeverisë franceze prej 2 vjetësh. Ndërsa në raport me Shqipërinë, duhet kujtojmë se pleqësia e tij e famshme britshmos që të pengonte qeverinë e re të Ismail Kemali. Esat Pasha ka luajtur rol negativ edhe në kryengritjet e jugut për të mbrojtur nga sulmet greke. Në memorandumin e tij të shkruajtur në frëngjisht, Esat Pasha pretendon se ai ishte dënuar me vdekje nga perandori osmane, kur ky fundit në luftën e parë botërore për krahu aleatët perëndimor. Kjo sipas tij ishte arsyeja për të quajtur Pasha. Faleminderit.